Sot do të lexoj pjesën e Emocjot nga libri i filozofisë me titullin Kur dikush më hedh një pjeshk, unë i kthehem me një kumbull. I lindur më vitin 479 para erës së re, shpejt pas vdekjes së Konfucit, Mozio mori një edukim tradicional kinez të mbështetur në tekstet klasike. Më pas, ai nisi të mos e pëlqente rëndësinë që u jepej marrëdhënieve fisnore, që përshkonin konfucizmin, çka e bëri të themelonte shkollën e tij të mendimit, e cila bënte propagandë dashurinë universale ose Jian Ai. Me Jian Ai, pra me dashurinë universale, Mocionun kupton interesimin ton ndaj njerëzve, pavarësisht nga statusi i tyre apo lidhja jon me ta. Këtë filozofi, e cila u bë e njohur me emrin Mohizëm dhe si pas ti që ushqen dhe mban gjallë gjithë jetën, Mocio e konsideronte thelpsisht njerëzore dhe në harmoni me udhën e qelit. Mocio beson se në veprimet tona ka ndërsjellësi, duke i trajtuar të tjerët ashtu se do donim të na trajtoni ne, atëherë në këmbim do të trajtohemi po njësoj. Ky është kuptimi që qëndron në thënien, kur dikush më hedh një pjeshk, unë i kthehem me një kumbull. Mozio thotë se, kur parimi i kujdesit pa dallim për gjithë secilin zbatohet nga sundimtarët, ai shmang konfliktin dhe luftën. E kur po e njëjti parim zbatohet nga çdo njeri, ai shpije në një shoqëri më të harmonishme dhe si rrjedhoi edhe më produktive. Kjo ide ka frymë të ngjashme me atë të utilitarizmit të parashtruar nga filozofët perëndimor të shekullit 19.